Radio. Rik themi edhe këtë javë në Social Top 5 dhe sot do flasim për disa nga personazhet më në zë që kanë qenë pjesë e Big Brother VIP Albania 3. Gjatë kësaj jave disa personazhe kanë qenë aktiv, disa kanë zgjedhur që të jenë pak më të heshtur. Ne dimë që vin pas një vere shumë të ngarkuar, të rëmujshme, të furishme, ku kemi parë foto pafund nga VIP-a tan, ku ata gjatë gjithë kohës kanë postuar dhe kanë treguar se si ka qenë duke kaluar vera, por duke se tani pak nga pak ata kanë filluar që të shtrohen dhe të rifuten përsëri ato shinat e punëve të tyre. Por pa humbur kohë do kalojmë pak tek Egla, sepse fituesja e Big Brother VIP 3, ne kemi pasur në fakt mundësinë që ta shohim Eglën në festivalin që është mbajtur në Koç, Coco Fest, ku ajo ka ndarë fotografi të ndryshme me disa aktorë mjaft të njohur në Shqipëri të teatrit, por edhe të film njëkohësisht. Por pas atij momenti Egla nuk ka qenë më shumë aktive duke postuar apo duke pasur komunikime me ndjekësit e saj, edhe si duket ajo është duke ripërpunuar apo punuar diçka dhe thjesht po pëlqen që të ri pak në heshtje. Egla ka pasur 101.000 ndjekës dhe këtë javë ka punësoi në 101.000 ndjekës. Pra i bje që t'jetë në barazim. Në fakt nuk është sepse ajo ishte barazim. Gjithsesi kalojmë pak tek Juli, sepse tani ne dim që Julin mund ta shohim çdo ditë nga e hëna në të premten e emisionin Fix Fire në Top Channel. Juli duket sikur është përshtatur më së miri me këtë format ku ka spikatur edhe nga shumë komentues ku ata të gjithë kanë uruar ose dikush i ka thënë se më pëlqen shumë ky format ku ti e futur tani dhe gjëra të tilla si këto. Pra duket se ai po pëlqehet jo vetëm në humor, por në formatin e ri të Fix Fire ku është një emision investigativ për shumë vitesh tani më e dim. Juli ka pasur 470.000 ndjekësa edhe këtë javë ka punësoi 470.000 ndjekësa. E kalojmë pak tek Heidi. Tani pas shumë thashë theme që kanë qenë për ndarjen e saj nga partneri Romeo, i cili më saktë cilët u bën bashkë në Big Brother VIP 3-shin edhe patën goxha buj, gjatë kësaj jave nuk ka qenë shumë aktive dhe si duket ajo ka zgjedhur që këtë periudhë të rrihet fokusuar në çështjet e saj. Instagram duket se në fakt ndjekësit janë ndarë në kampe. Disa thonë që kjo është një ndarje e cila është e vërtetë, disa të tjerë thonë jo, kjo është e gjitha vetëm për të marrë vëmendjen e ndjekësave apo të shikuesve. Tani se cila është e vërteta e di vetëm ajo këtë gjën, edhe unë besoj se do e marrin vesh me kohën se si ku qëndron e vërteta e tyre. Gjithsesi, hajde dashuri, hajde. Më të lumë të jo. Ajo ka pasur 249.000 ndjekësa dhe këtë javë ka punësoi 249.000 ndjekësa. Dhe tani do kalojmë pak tek Meritoni. Pas një vere të gjatë dhe të bukur ku Meritoni bashkë me Ilnisën na kanë treguar fotot udhimeve të tyre ku i kemi parë sa në Turqia deri në Itali, tani duket se Meritoni nuk është më shumë aktiv, ai është duke punuar me projektet e tij të radhës, ku është duke menduar diçka, por akoma nuk ka bërë asgjë publike dhe nuk e dim se çfarë është duke bërë, por ajo që bie në fakt këtë javë në sy është numri shumë, po shumë i madhi ndjekësave që ai ka arritur të marrë për një javë. Meritoni javën e kaluar ka pasur 364.000 ndjekësa dhe këtë javë ka 376.000 ndjekësa. Pra i bie që ai të ketë 10.000 ndjekësa më shumë. Bravo, bravo, bravo. Dhe do kalojmë pak te Francesca, sepse ne kemi parë që në fakt ditën e kaluar ka ndarë mendime të ndryshme me ndjekësit e saj dhe ka bashkë biseduar me ta. Ju e dini që është ai seksionin Instagram ku ti hedh një pyetje, dikush të pyet dhe ti i rikthen një përgjigje. Në fakt aty ka pasur të shumta reagimet, por ajo që ka tërhequr më shumë vëmendje ka qenë, si thua, është një lloj sugjerimi që një ndjekës i ka bërë Franceskës, duke i thënë se është më mirë që ti të mos kesh asnjë ndërhyrje në fytyrën tënde, pasi je shumë e bukur kështu natyrale si je. Dhe menjëherë Franceska në fakt ka reaguar duke i thënë se ajo është shumë e lumtur me mënyrën se si duket, edhe nuk ka ndërmend as pak të bëj asnjë ndërhyrje, do thjesht të rri në mënyrën natyrale të saj, ashtu siç më ma natyrë e ka krijuar. Bravo, bravo, bravo. Francesca ka pasur 140.000 ndjekësa dhe këtë javë ka 139.000 ndjekësa. Dhe tani do flasim pak për Rozën, pasi kemi pasur mundësinë ta shohim para disa ditësh në emision në shtëpinë tonë në Top Channel. Roza ka folur për të pathënat, le të themi kështu, ku ishte përgjigjur një seri pyetësh të ndryshme duke ndarë me publikun mendime dhe qëndrimet e saj. Por jo vetëm kaq, sepse ne kemi pasur mundësinë që në shtëpinë tonë ta shikojmë Rozën duke gatuar për herë të parë live recetën e saj me spagheti. Jami, jami, jami. Dhe në fakt kanë qenë të shumta edhe reagimet, shakate, ajo i ka mirë pritur me shumë sportivitet. Por ju më da shikoni një intervist duke hyrë në faqen e Top Channel-in në YouTube, dhe aty i keni të gjitha emisionet dhe mund të shikoni një ndërtorë që kërë Rozës. Roza ka pasur 829.000 ndjekësa dhe këtë javë ka punësoi 829.000 ndjekësa.
dhe dajmë të kalojmë pak tek Rikja, sepse ajo është aktive në rrjetet sociale duke postuar, por dhe duke lënë mundësinë që ndjekësa ti bëjnë pyetje të ndryshme asaj. Dhe Rikja ka ndarë me ta ashtu siç zakonisht shohim, ose siç është mënyra e komunikimit që VIP-at zakonisht kanë me njerëzit, me atë seksionin e famshëm të pyetjeve. Edhe në atë është pyetur dhe thon: "Një zog i vogël më ka thënë se ti do vish në USA në Kosovë." Gjithsesi, Rike ka marrë me shumë humor dhe me shumë sportivitet, duke thënë se në të vërtetë nuk është ajo që do martohet në Kosovë, por është një shoqja e saj, por tani në rast se ky komentues ka ditë diçka që ne nuk e dimë, do ta marrim vesh dhe këtë me kohën. Emra, ta prish mendjen. Ta prish mor djalë, ta prish, beson plakun. Atëherë Rika ka pasur 185.000 ndjekësa dhe këtë javë ka punësuar 185.000 ndjekësa. Dhe si të thuash, kampioni i kësaj jave është absolutisht meritoni me 10.000 ndjekësa më shumë. Kjo është shumë urime, shumë urime, shumë urime. Dhe ky është edhe Social Top 5 për këtë javë, edhe ne vetëm pas pak do kthehemi në Live from Tirana.